Një infermier që shëron të tjerët, është pa diskutim i aftë të shërojë edhe jetën e tij nga sforcot, nga vetësabotimi që nuk ia dal dot, nga vështirësitë financiare, nga e pritura për një vend pune. Një infermier që është në gjendje të mësojë mbi 10,000 sinonime latinisht, është në gjendje të mësojë edhe 10 metoda që i lehtësojnë sforcot financiare dhe i sjellin mirëqenie. Ti që je infermier dhe flet me terminologji latine, më jep vetëm një ditë në dispozicion dhe të tregoj se si ia del të prodhosh vlera, si të punosh 20% dhe të kesh produktivitet 80%. Të tregoj si ta kthesh kohën në favor të qëllimeve të tua. Strategjitë zvicerane dhe gjermane janë elementi që të thjeshtëson jetën dhe të katapulton drejt qëllimit që do të arrish. Besoji vetes, ashtu si ke besuar që ke marrë një profesion. Besoju dhe strategjive të testuara në botë nga mijëra njerëz të suksesshëm. Platforma Nursing Gate sjell strategji bashkëkohore për të gjithë infermierët shqiptarë kudo ku janë. Dy rrugë ke në jetë, ose të bësh rolin e viktimës e të presësh nga shteti ose individi, ose të marrësh përgjegjësi e të përveshësh mëngët për suksesin tënd. Me Nursing Gate, ti bëhesh infermieri dhe mjeku i suksesit, financave dhe jetës tënde duke prodhuar vlera. Me Nursing Gate, ti shkëmben vlera me paran. Mjaft më duke shkëmbyer kohën me paran. Njihu me metoda praktike, të matshme dhe shndërroje çdo vit, vitin e sukseseve të vazhdueshme.